Ti që krenohesh me bukurinë e fëmijëve tu. Ti që krenohesh me aftësitë e fëmijëve tu, të vegjël, të bukur, të mirë. Ti që i ekspozon bukuritë mirat e tyre para njerëzve të huaj jabanxhi. Ti që i poston fotot e tyre në rrjetet sociale. Me shiku bukurinë e tyre, aftësitë e tyre, inteligjencën e tyre. Njerëz të huaj çka i din, çka nuk i din. Njerëz praktikant, jo praktikant. Ti që ose spaku e vëndon foton e tyre në profil. Kujto se mësyshi është hak. Sa fëmijë kanë ndryshuar për shkak të këtyre të ekspozimeve të fotove dhe bukurive të atyre në rrjetet sociale. Sa prej fëmijëve e kanë ndërprer ngrënien e ushqimit. Sa prej fëmijëve kanë refuzuar pirjen e ujit. Sa prej fëmijëve kanë nisë të kajnë, zdim pse kajnë. Edhe vetë prindërit zdim pse kanë. Sa prej fëmijëve është ndryshuar gjendja e tyre prej mirës në të keq. Pa mos qenë e qartë tek prindërit, tek familjarët. Gjithë kjo është veçërisht për shkak të mësyshit syrit. Lajam, falë Allahu që Allahu ka falë fëmi. Nimet prej nimeteve të Allahu të bare kjo e tala, për cilën Allahu duhet falendruar Allahu subhanu e tala. E jo të ekspozohet bukuria e tyre fëmi të nxirën në përjetet sociale. Nuk ta dha Allahu e vladin për këtë gjë. Dhe ti nuk arin për mes këti veprimi përveç se sharrë keq për evladët, për vetin tanë, për familjen tënde. Këtë mënyrë ti shqetson vetin tanë dhe gjithë familjen. Ti në këtë mënyrë e prish rendin familjar se atë fëmijë do ta qesh tërmat e poshtë, na për mjek, na për hoxhallar, më thave të thash. Pse? Po pa ta qesh tu mapin disa like në Facebook për evladin tim. A kjo është inteligjencë? A kjo është ajo urtësia? Kjo është e aftësia që ti posedon për t'i dhënë disa pëlqime dhe për me t'a shkatru fëmijën tan për mes mësyshit si sebeb shkak fotoja që i ke postu. A kjo t'bon fajde, kjo është e mire hajrit për ty. Në thot t'i dërguar i Allahut sallallahu alajhi wasallam. Mëse shumë ti për umetit tim do t'vdesin si shkak mësyshit. Haboni të më tregoni të problemit është me fëmijët që konstatohen problemit të ndryshme. Pa ishin ma para këte? Me veç zhvillimin e teknologjisë dhe me përhapjen i këtyre rrjeteve sociale dhe dhënien e mundësisë së njerëzve për ekspozimin e fëmijëve të tyre në rrjetet sociale, vetëm tash u shtun me probleme. E tash kur kush më nuk mund të t'i ndalë, nuk mund t'i kontrollon. Dhe as që mund të dikush më t'u ndihmon njerëzve. Me as psikiatër, as hoxh, as mjek, as kurgjë. Pse? Për shkak se shumë janë, me numër janë shumë. S'ka fëmijë që s'ka problem. Pse? Thash, për të marrë një zemër ose një like për filanit, që ja kam treguar qartë fëmije kam une, dhe sa i aftër shëmije im, më thanë në shtëpë.